Shikues të nderuar, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 17 këtu në televizionin publik të Kosovës. Pas aplikimit për antarësim në Këshillin e Evropës më 12 maj, këto vit Kosova synon të aplikojë edhe për antarësim në Bashkimin Evropian. Në një përgjigje për RTK, këshilltari politik i ZMD-s kryeministrit Besnik Bislimi Klisman Kadiu ka thënë se aplikimi pritet të bëhet gjatë dhjetorit. Si qeveri, kemi filluar përgatitjet për ta dorëzuar aplikimin për antarësim në Bashkimin Evropian si hapi parë e me synim marrjen e statusit të vendit kandidat. Aplikimi do dorëzohet këtë vit brenda muajit dhjetor. Ndërkohë në fund të muajit gusht është themeluar edhe komisioni ekzekutiv i cili po merret me përgatitjet e këtij aplikimi, ka thënë Kadiu në një përgjigje me shkrim. Bashkimi Evropian ka shprehur zhgënimin që qeveria e Kosovës nuk dëgjoj këshillat e bllokut dhe të shteteve të bashkura për zgjatjen e afatit për konvertimin e targave të makinave të lëshuara nga Serbia me ato të Kosovës. Në komunikatën e BE-s thuhet se ndonse vendimi është një hap në drejtimin e duhur, ai nuk është në përputhje me marrëveshjet e dialogut, të cilat janë të detyrueshme për të dyja palët. Bashkimi Evropian konsideron se është domosdoshme ruajtja e qetësisë. Bashkimi Evropian shprehet i zhgënjur përse Kosova nuk i ka përfilur këshillat e bashkësisë ndërkombëtare lidhur me shtyrjen e afatit të riregjistrimit të automjeteve me targa serbe. Kosova duhet të lejojë një periudhë më të gjatë tranzicioni. Kjo ka qenë këshilla e vazhdueshme partnerëve më të afërt të Kosovës, përfshir BE-n dhe SBA-t. Është zhgënjuese që kjo nuk është përfilur, thuhet në komunikatën e lëshuar nga zyra e shtypit e BE-s të shtunën vonë mbrëmje. Këtu gjithashtu cilësohet se vendimi i fundit i qeverisë së Kosovës, siç thuhet, është hapi duhur, mirë po nuk është në përputhje me marrëveshjet e dialogut, e të cilat janë të detyrueshme për të dyja palët. Kosova ka të drejtë të heqë gradualisht tabelat KM, por procesi duhet të zhvillohet në mënyrën e dakorduar në dialog dhe të zbatohet në mënyrë gjithëpërfshirëse dhe konsultative, nënvizohet në komunikat. Aty gjithashtu përmendet se marrëveshja përkatëse vitit 2016 parashikonte një proces të renditur dhe të përcaktuar qartë me një afat kohor 12 mujor për procesin e largimit, i cili nuk është ndjekur. Bashkimi Evropian konsideron se është e domosdoshme ruajtja e qetësisë, i bëhet thirrje të gjitha palëve të përfshira që të ushtrojnë përmbajtje dhe të shmangin çdo veprim apo retorik që mund të rrezikojë stabilitetin në terren e në veçanti në veri të Kosovës. Bashkimi Evropian së bashku me partnerët do vazhdoj të angazhohet si me Kosovën ashtu edhe me Serbinë porositet nëpërmjet të kësaj komunikate dhe nënvizohet pritja që palët të angazhohen në mënyrë konstruktive dhe me mirëbesim për të gjetur një zgjidhje në përputhje të plotë me marrëveshjet e dialogut. Pavarësisht kritikave që kanë ardhur nga politikanë vendore ndërkombëtar, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka konsideruar të ligjshëm vendimin për targat ilegale në veri. Ai në një postim në Twitter thotë se vendimi është në përputhje të plotë me marrëveshjen e Brukselit dhe në harmoni me qëndrimet e bashkësisë ndërkombëtare për rend e ligj. Ndërkohë vendimin e qeverisë së Kosovës për ndrimin e targave nga ato KM në RKS vazhdojnë të kundërshtojnë qytetarët serb të cilët jetojnë në komunat veriore të Kosovës. Shkallëzimi i zbatimit të vendimit të qeverisë për targat që do të nisë me 1 nëntor, parashef masë qërtuese, e cila pasohet me gjoba pas 21 nëntorit. Shumë prej qytetarve serb nuk pranuan të flisnin para kamerave, disa prej tyre deklarojnë se janë në dilemë se si të veprojnë, e të tjerë tanë se nuk kanë gatishmëri që të zëvendësojnë targat që kanë me ato të Republikës së Kosovës. Unë jam për tabelat e vjetra ose të bëhet ashtu si ka qenë me KS. Nëse janë KS, po i pranoj edhe nëse i marrin. Munden edhe të më dënojnë dhe arrestojnë, mirë po mendoj se nuk është në rregull. Gjithkund në botë njerëzit ecin me tabelat të ndryshme dhe është e papranueshme që të bëhet problem për targa. Kjo është vetëm inat. Unë i kam targat KM dhe nuk mendoj t'i ndroj. Nëse ka dënime, nuk do të vozis, përdor taksi. Zërniel, pse po na pyetni për tabela kur ne jemi në vendin tonë? Pas vendimit të qeverisë për targat, situata në Mitrovicë konsiderohet e qetë. Pak ditë para se të nisë zbatimi i masave qortuese sipas vendimit të qeverisë për targat, situata në pjesën veriore është e qetë. Kështu ka deklaruar zëvendës drejtori i policisë rajonale për Mitrovicën veriore, Besim Hoti. Nga 21 janari, vitit të ardhshëm për 2 muaj, vendimi parashet që të ketë targa provuese, dhe më pas, më 21 prill të vitit 2023, vendimi parashet se nuk do të lejohen targa të tjera në Republikën e Kosovës.
Komuna e Prishtinës vendosi që nga premtja deri më sot të testojë shëndrimin unazës qendrore të kryeqytetit në qarkore një kashë për automjetet. Kjo qarkore do të jetë funksionale në drejtim të rrugëve Agim Ramadani që nga semaforet pranë ish mezës së studentëve deri tek rreth rrotullimit prapa ndërtesës së komunës. Rruga OÇK, UÇK fal nga parlamenti deri te ish kino Rinia, rruga Migjeni deri te ndërtesa ish Osobe, rruga Luan Haradinaj. Deri tek semaforet pranë bankës qendrore rruga Ukshin Hoti, rruga Robert Doll. Kujtëm se ditën e premtë ky testim shkaktoi kolona të gjata dhe shumë qytetar u shprehnë të frustruar. Sot përmbyllet manifesta 14 e cila për 100 ditë të Bienales së Prishtinën e ktheu në një qendër të kulturës evropiane botërore. Për 100 ditë të manifestës numërohen më shumë se 800.000 vizita në lokacionet e Bienales ku artistë nga gjithë bota kanë performuar në zhandre të ndryshme. Vëmendja ndërkombëtare që ka marrë Kosova përmes paraqitjes në mediat ndërkombëtare ka ndikuar po ashtu në promovimin dhe imazhin e saj në botë. Policia Kosovës përkatësisht hetuesit antidrogës kanë arrestuar 3 persona të dyshuar si pjesë e një grupi kriminal duke ju sekuestruar drogë, para dhe dëshmi të tjera. Sipas policisë, në vazhdim hetimit të këtij rasti me urdhër të prokurorit kujdestar nga njësiti rajonali antidrogës në Prishtinë, është realizuar kontroll në objektet e banimit dhe objektet përcjellëse të dyshuarve në rrugët Muharrem Fejza, Ahmet Gashi dhe Muhamet Çame, adresa të gjitha në Prishtinë dhe në cilësi të provave materiale janë gjetur substanca narkotike, para të falsifikuara dhe armë zjarri. Të paktën 100 të vdekur dhe 300 të plagosur kanë betur në sulmin mes makinash bomb në Somali. Kombet të bashkuara, Turqia dhe Katari dënuan ashpër sulmin nga grupe terroriste duke quajtur të nevritshëm. Dy shpërthime makinash me bomb në kryeqytetin Mogadishu kanë lënë të paktën 100 persona të vrarë dhe 300 të plagosur, deklaroi për media presidenti somalez Hassan Sheikh Mohamud. Presidenti somalez në vizitën e vendit ku ndodhej shpërthimi, fajsoi grupin armatosur Al-Shabab për sulmet dhe potencoi për gazetar se ka gjasa që numri të vdekurve nga dy shpërthime të rritet me tej. Njerëzit tanë që u masakruan ishin nëna me fëmijët e tyre në krah, babalarët në gjendje jo të mirë shëndetësore, student që u dërguan për të studiuar dhe biznesmen që po luftonin për familjet e tyre. Dërsa autoritetet somaleze deklaruan se sulmi me dy makinat bombë, kishte në shënjestër ministrin somalez të arsimit dhe një shkollë. U raportua nga agjensitë shtetërore gjithashtu se në sulm kishte humbur jetën edhe një gazetar. Shpërthimi i parë kishte goditur ministrin, ndërsa më pas shpërthimi i dytë ndodhi kur ambulancat dhe njerëzit u mblodhën për të ndihmuar viktimat, njoftoi për media oficeri i policisë Nur Farah. Misioni kombeve të bashkuara në Somali dënoi ashpër sulmin e grupeve terroriste, po ashtu Turqia duke e quajtur të nevritshëm shprehu indignatën e saj për një katastrofë të tillë. Ndërsa nga Katari hodhen poshtë me vendosmëri dhunën dhe terrorizmin. Ka shkuar në 153 numri viktimave që humben jetën në incidentin tragjik të festës së Halloweenit në një lagje të Seulit, kryeqytetin e Koreas së Jugut. Për të nderuar viktimat, Korea e Jugut sot ka shpallur zi kombëtare. Presidenti i Koreas së Jugut, Yoon Suk-yeol, shpalli zinë kombëtare të dielën ku rreth 153 njerëz humbën jetën pasi u shtypën nga turma në një zonë të mbipopulluar në Seul. Yoon ka shprehur ngushëllime për viktimat, kryesisht adoleshent dhe rreth të 20-tave, ndërsa u uroi shërim të shpejtë të lënduarve. Kjo është vërtet tragjike, ka thënë ai në një deklaratë, duke shtuar se një tragjedi dhe fatkeqësi e tillë nuk do duhej të ndodhte në zemër të Seulit. Një numër i madh njerëzish u rrëzua në një rrugicë të ngurtë gjatë festimeve të Halloweenit, ka deklaruar kreu i stacionit të zjarfikësve në Yongsan.
ai ka konfirmuar 151 vdekje përfshirë 19 të huaj, të 22 persona të lënduar, 19 prej tyre në gjendje të rënd. Ishte ngjarja e parë e Halloweenit në Seul në 3 vjet pasi vendi hoqi kufizimet e COVID-19 dhe distancën sociale. Shumë nga të pranishmet ishin të veshur me maska dhe kostume të Halloweenit. Itaewon, në qendër të Seulit, është e njohur për jetën e natës dhe frekuentohet nga vendasit, emigrantët dhe vizitorët e huaj. Rrugicat e ngushta janë të mbushura me bare, dyqane dhe restorane që shërbejnë ushqim nga gjithë bota. Edhe pse Halloween nuk është një fest kombëtare e Koreisë së Jugut, ajo është bërë gjithnjë më popullore vitet e fundit. Presidenti i Kosovës, Vjosa Osmani, ka shprehur ngushëllime për familjet e viktimave në Seul. Ajo në një postim në Twitter ka shkruar se mendimet janë me të dashurit e atyre që kanë vdekur dhe me njerëzit e Koreës së Jugut. Ju urojmë shërim të shpejtë të plagosurve dhe forcë për ekipet e emergjencës, ka shkruar presidentja Osmani. Shkuzëndëruar, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve. Me informacione më të zgjeruara takomi në edicionin qendror të lajmeve në ora 19:30. Mirëmbrëmje.